Kuvendi i Shqipërisë është vendi i dialogut politik. Dhe un dëshiroj dhe dua të shpreh gatishmërinë e Partisë Socialiste dhe të grupit saj parlamentar që disponibiliteti ynë për dialog dhe gatishmëria jonë për të bashkëpunuar për çështje që lidhen jo vetëm me punën parlamentare, por që lidhen me reformat e rëndësishme që duhen çuar përpara, është i pakursyer. Asaj që ju i referoni, natyrshëm që për mes grupeve parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë ka në dialog, ne kemi diskutuar në konferencën e kryetarëve me përgjithshmërinë për të zhbllokuar çdo lloj ngërçi që krijohet përgjatë punës, qoftë në komisionin e posaçëm që ju referoni apo në punë të tjera të Kuvendit të Shqipërisë. Ajo që unë besoj dhe edhe shpresoj është që kjo punë e mirë që po vijon në Kuvendin e Shqipërisë dhe kjo klim dialogu konstruktiv duhet vazhdoj, natyrshëm se cila pal ka agendën e vet. Ajo që unë dua të apeloj sot është që ne gjithçka mund ta zgjidhim përmes uljes në intrues për gjitha çështjet. Ne do të kemi besoj javën e ardhshme ose në javën e vijim miratimin për ngritjen e komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Duhet ta them këtu nga patosi që ne jo vetëm që kemi dakordsinë plot për ngritjen e këtij komisioni, por ne do të prezantojmë në fillim të javës ardhshme dhe përbërjen e komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore nga ana e Partisë Socialiste. Ju kujtoj që komisionet e posaçme të reformës zgjedhore kanë atë formulën e bashkëdrejtimit, pra një bashkëdrejtues nga Partia Socialiste dhe një bashkëdrejtues nga Partia Demokratike si partia më e madhe e opozitës. Dhe në këtë këndvështrim unë besoj që edhe Partia Demokratike do të jetë gati brenda ditës sonë apo të martë që të diskutojmë për të ngritur sa më shpejt komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Kështu që ajo që dua t'ju them është që ne duhet ta institucionalizojmë gjithë këtë, do ta quaj unë, moment të rëndësishëm të disa çështjeve të rëndësishme që duhen diskutuar. Partia Demokratike ka ardhur me disa propozime konkrete, për të cilat ne kemi thënë, e ka thënë kryetari i Partisë Socialiste, kryeministri Rama, e kam thënë dhe unë Kuvendin e Shqipërisë që ne jemi 100% të hapur të diskutojmë gjitha çështjet, pa asnjë lloj pengese, pa asnjë lloj parakushti, por natyrshëm, sigurisht që ato duhet ndjekin të gjitha procedurë parlamentare. Nuk duhet harroj këtu që Partia Socialiste, grupi saj parlamentar, 39 deputet, Partia Socialiste, kanë propozuar një ndryshim, do të shuhe unë, kushtetues, që lidhet me kohëzjatjen e vetingut të gjyqtarëve dhe të prokurorve, me qëllim që ky proces të përfundoj brenda të njëjtit standard, dhe thirrja ime është që për grupet parlamentare të opozitës Kuvendit të Shqipërisë, ne duhet i miratojmë këto ndryshime sa më shpejt, sepse miqtë ndërkombëtarë të Shqipërisë, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, fuqimisht rekomandojnë miratimin e tyre brenda këtij sesioni parlamentar që mbyllet në fund dhjetorit. Faleminderit. Faleminderit gjithë.